Në verën e dimër vizitat e tyre shtohen, por mërgjimtarët përveç vizitave sjellin dhe dërgojnë shumat të mëdha parash. Për gjatë vitit që lan pas, vlera e tyre kaloi shifrën prej 1 miliard eurosh. Vlera e remitencave gjatë vitit 2022 ishte 1.2 miliard euro, kurse në janar të këtij viti vlera e remitencave arriti në shumën prej 83.8 milion euro. Megjithatë, ekonomistët thonë se gjatë këtij viti, të ardhurat nga mërgjimtarët nuk do të jenë më të larta se vitet e kaluara, duke treguar edhe arsyet për këtë paralajmërim. Kemi një rënje të remitencave nga fakti që inflacioni ka godit një pjesë të konsiderueshme edhe të vendeve perëndimore për nga vinë remitencat, dhe në këtë aspekt e rritja që tash në këto vende, dhe temë të ashtu që i detyron edhe diasporën tonë që të kursejnë pak ma tepër. Tutje Skënderi flatë për motivet që kanë bashkadetarët për të ndimuar familjet e tyre në Kosovë. Remitencat më mësë shumë të janë ato të cilat shkojnë në shërbime, respektivisht në blerën e shtëpive, patu të shperis, bandaj në për restaurante, dasma, që ka vëdhjën gjithë ato, por me gjithë është konsumi për gjithë shumë ai cili shpenzon të hyrat nga remitenca. Kurse se remitenca do të jenë më të vogla, e thëtë edhe Zana Beqiri, nga Oda Afarizmi të Kosovës. Edhe inflacioni mirë, po është edhe mungesa e hapsirave ku të investuat. Dhe më thonë, qka ka pas më investuat? Ja, ndërtesa. Natyrisht që duhet qeveria të vi me një strategji matë mirë për investimet e remitencës. Beqiri kërkon nga Kosova që parate diasporës të ktheje në investime kapitale. Ne duhet jemi ma atraktiv për bashkëdhetarë tanë që jetojnë njërë. Më thonë, ne duhet jemi të kryojmë kushte ma atraktive për ata me investu këtu në atë mënyrë normal, edhe duke faktorizu edhe pjesën emocionale cilën e kanë. Të shtat ka kërkuar edhe një qëndrim nga Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës mbi komunikimin që kanë mërgjimtarët për mundësinë e investimeve, por të njëjtit nuk janë përgjigjur.